Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, bashkë me kolegun Edvin Paruca ju shoqërojmë në këtë edicion informativ, drejt për së drejti në News 24. Përshëndetje Paruca. Ola, përshëndetje, jemi me Ola Brugo në studio, ndër të tjerë do të ndiqni. Sot pas dite mblidhet seanca e parë plenare e Kuvendit në mesditë, konferenca e kryetarëve përcaktoi kalendarin 3 javor të punimeve. Diskutimi i dekretit të presidentit që ktheu ligjin për teatrin u shtypur në datën 20 shtator. Partia Demokratike së Bashku me aleatët e tjerë ka vendosur të mos jetë e pranishme sot në seancën e parë parlamentare. Në atë orë opozita do të jetë në Shkodër në një takim të jashtëzakonshëm si mesazh kundër krimit dhe pas vrasjeve të ndodhura së fundmi në këtë qytet. Kryesia e Partisë Socialiste zyrtarizoi datën 7 shtator si datë e mbledhjes së Asamblesë Kombëtare dhe miratoi grupin strategjik për zgjedhjet. Kreu i grupit parlamentar të Orland Balla bëri të ditur se Partia Socialiste do të nisë anëtarësimet e reja për zgjedhjet lokale. Një shpërthim i fuqishëm tritoli tronditi qytetin e Laçit në orët e parë të mëngjesit të kësaj të hënë dhe shkatërroi një lokal në këtë qytet. Pronari i lokalit kërcënoi me armë gazetarët duke mos lejuar të kryejnë detyrën e tyre. Lindën në Kukës 20 vjet më parë gjatë luftës në Kosovë, sot këta të rinj kërkojnë të kenë shtetësinë shqiptare. Shefi i gjendjes civile në Kukës thot për News 24 se zyra nuk disponon një regjistër të saktë të lindjeve. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić theksoi nevojën për normalizimin e raporteve Serbi-Shqipëri dhe largimin e urrëties 200 vjeçare mes të shqiptarëve dhe serbëve. Ndërkohë nesër Kuvendi i Kosovës mblidhet në seancë të jashtëzakonshme për propozimin e korrigjimit të kufive. Muzeu Kombëtar i Rio de Janeiros në Brazil u përfshi nga flakët duke shkrumbuar mbi 20 milion objekte. Presidenti i vendit deklaroi se puna kërkimore 200 vjeçare është zhdukur përgjithmonë. Të ishin disa prej zhvillimeve kryesore, flasim tani më gjerësisht. Konferenca e kryetarëve e mbledhur sot për miratimin e kalendarit 3 javor u karakterizua nga debate mes opozitës dhe mazhorancës për situatën e kriminalitetit në vend. Ecurinë e reformës në drejtësi deri tek kalimi për votim më 20 shtator në Kuvend i ligjit për teatrin kthyer me dekret të presidentit Meta. Në kalendar, siç jeni njohur, janë të parashikuara të gjitha projekt ligjet e depozituara tashmë në Kuvend dhe një ndër projekt ligjet e rëndësishme që natyrisht përbën dhe sensibilitet për opinionin publik është edhe dekreti i presidentit Republikës në lidhje me çështjen e teatrit. Ky dekret, meqense është depozituar në Kuvend gjatë kohës që Kuvendi sesioni ishte i shpërndar, u kërkua nga komisioni përgjegjës, që është komisioni për veprimtaritë prodhuese, që ky dekret të mos diskutohet të mos jetë në seancën e datës 13, por atë të datës 20, por arsye se komisioni përgjegjës ka nevojë për kohë për t'u njohur me argumentet e presidentit Republikës dhe natyrisht ky dekret sipas rregullores Kuvendit do të kalojë në të gjitha filtrat dhe procedurat parlamentare. Pra do të kalojë fillimisht në komisionin përgjegjës, pastaj komisioni përgjegjës së bashku me relacionin përkatës do t'ia drejtojë seancës plenare në datën 20. Natyrisht nga ana opozitës u ngritën shqetësimet e zakonshme të bëra publike edhe gjatë këtyre muajve të verës, por puna jonë si majorancë do të jetë e fokusuar tërësisht në këtë sesion parlamentar tek qytetarët. Ne do të fokusohemi në një proces ligjbërje që ka në fokus qytetarët, pse jo një proces ligjbërje që ka në fokus rritjen e punësimit, më shumë rend dhe siguri publike, reduktimin e varfërisë, sepse në fundit për këtë jemi mandatuar ne si majorancë. Shqetësimi ynë si opozit nuk janë thjesht miratimi teknik i programit dhe kalendarit, por gjendja në cilën ndodhet aktualisht vendi dhe kontributi që mund dhe duhet japi Kuvendi në adresimin e problemeve shumë të mpreta me cilat po përballemi. Dhe veçanërisht ngrita shqetësimin në emër të opozitës të gjendjes kriminale në vend, shtrirjen e krimit në qytetet kryesore të vendit, marrjen e pushtetit absolut në Elbasan, Shkodër, Vlorë, Durrës dhe qytetet tjera, si dhe kriminalizimin e qeverisjes, pasi kjo gjendje është thjesht rezultat i
një qeverisje të kriminalizuar, solla në vëmendjen e antarëve të konferencës kryetarëve, jo vetëm gjendjen në qytetet kryesore të vendit, por edhe sulmin ndaj gazetares Klodiana Lala me armë në shtëpinë e prindërve të saj, gjë që është pika kulmore e asaj politike konstante që ka ndjekur kryeministri Edi Rama në denigrimin, poshtërimin, luftën e ashpër që ka ushtruar gjithmonë ndaj përfaqësuesve të medias në tërësi, përfaqësuesve të shtypit, të cilët nuk kanë qenë në unison me qëndrimet e tija politike. Është kjo përkëdhelje koke dhe mbajtja në sqetull që i bën ai përfaqësuesët botës krimit që kanë çuar në ngjarje të tilla. Sikurse solla në vëmendje rastet e freskëta të krimit, qoftë në qeverisje, ashtu dhe në kuvendin në legjislativ. Sigurisht që majoranca ka të njëjtën qasje, një njëjtën déjà vu që ju keni parë në sesionin që ne lam pas. Pra qasja është luftë ndaj opozitës, luftë ndaj medias lirë, luftë ndaj interesave të qytetarëve dhe pronës publike. Pra, majoranca ka zgjedhur një luftë të hapur në gjitha frontat. Sigurisht, për këtë arsye të madhe politike, të një majorancë e cila nëpërmjet konfliktit dhe nëpërmjet rrugaçërisë dhe hajdutërisë do të zgjidhë problemet e saj politike, ka zgjedhur këtë instrumentin e saj të preferuar. Instrumenti vetëm i përgjigjes është e njëjta gjuhë, e njëjta përgjigje. Pra, betej pa asnjë kompromis me këtë majorancë, e cila demonstron sërish edhe në programin që paraqet, të jetë sërish hajdute, vazhdoj sërish të vjedh me koncesione, vazhdoj sërish të insistoj aferat e filluara, pasi ligji i teatrit dhe edhe ligji për lojrat e fatit për Bixhozit ndodhet atje në tavolinë, pavarësisht kohës dhe takticizmit për të fituar disa ditë dhe për të sajuar intrigën apo për të vazhduar të bombardoj opinionin me idiotësirat e radhës, duke konsideruar dhe veprat që kanë vlerë historike dhe arkitektonike, siç është teatri në rastin konkret, me krahasime idiote si vepra fashiste e tjerë. Pra, përfundimisht, do të një majorancë që është pozicionuar përsëri që të zëvendësoj dialogun politik me konfliktin politik, paqen sociale me luftën, dhe t'i bëj shërbim atij kriminalizimit të jetës së vendit, i cili është bërë sot më kritik se kur, duke rikthyer në memorien e qytetarëve shqiptar realitetet e lëna pas prej shumë vitesh, që në kohën e largët të viteve 97-98 ku bandat bënin ligjin. Në emër të LSI-s Petrit Vasili tha se parlamenti do të jetë një barikade pakapërcyeshme dhe përballja do të nisë me rifutjen e ligjit për teatrin e ri. Sipas Vasilit, situata e krimit në vend është nga më të rëndat, ndërsa shteti ka duart të lidhura përballë kriminalëve. Shkodra po përballet në mënyrë të përditshme me krime të njëpasnjëshme, njëri më i rëndë se tjetri, janë kriminalët që diktojnë edhe në komisariatet e Shkodrës dhe nuk është mbështeti. Shteti është i trembur, i friksuar, atje në qosh, pasi është bashkëfajtor në këtë situatë tepër të rëndë kriminale. Në këtë sesion të ri që nis, e primi politik i Lëvizjes Socialiste për Integrim, në parlament, po dhe jo vetëm parlament, po gjërësisht në jetën politike, do të jetë në një moto, tolerancë zero ndaj hajdutërisë dhe kriminalitetit shtetëror që ka uzurpuar vendin. Dhe luftë pa kompromis, me çdo mjet demokratik, me të gjithë forcën e duhur të politikës dhe qytetarëve për të ndaluar këtë hordhi që po e shkatron vendin në mënyrë të pa kthyeshme. Thënë gjithë kjo, parlamenti ka përqen një barrikade pa kapërcyeshme. Numrat janë krejtësisht pa rëndësishëm për ne. Nuk ka rëndësi fare se 70 e ca numra ndodhen në krahun e një grupi hajdutërisht të demotivuar, të cilët janë sot përpara syve të opinionit publik të identifikuar si e keqja më e madhe e këtij vendi,
Dhe përballet do të fillojë që nga rifutja, do ta dinë qytetarët, rifutet sërish ligji për teatrin, pas kthimit nga Presidenti i Republikës. Vendimi është i prerë. Tolerancë zero ndaj krimit dhe hajdutërisë, dhe shpërdorimit të pushtetit shtetëror dhe arrogancës shtetërore, me çdo mjet dhe me çdo instrument, sigurisht demokratik, po një përballje pa kthim pas. Partia Socialiste mblodhi kryesin sot dhe zyrtarizoi datën 7 shtator si datën e mbledhjes së Asamblesë Kombëtare. Gjithashtu kryesia e Partisë Socialiste ka miratuar grupin strategjik për zgjedhjet. Kreu I grupit parlamentar Taulant Balla bëri të ditur se Partia Socialiste do të nisë antarësimet e reja për zgjedhjet lokale. Partia Socialiste mblodhi sot kryesin e cila diskutoi dhe më pas miratoi çështjet për cilat të premten do të thirret Asambleja Kombëtare, e cila do të jetë tërësisht e fokusuar pikës pari në një raport të llogaridhënies publike të qeverisë për punën që kemi bërë deri tani për Shqipërinë që duam. Për ne është shumë e rëndësishme që për krah përfundimit të procesit llogaridhënies të fillojmë pothuajse prej sot një fushat kombëtare antarësimesh të reja në Partinë Socialiste me qëllim që të bëjmë një riorganizim më të mirë strukturor dhe elektoral në gjithë territorin në përgatitje të zgjedhjeve të reja vendore të vitit të ardhshëm dhe për krah kësaj ne do të jemi të fokusuar në një proces më të hollësishëm komunikimi dhe dëgjesash. Ne nuk mund të humbim kohë dita ditës me 3 konferenca për shtyp shpifjesh të Partisë Demokratike apo pjesëve tjera të opozitës. Ne jemi të gatshëm në çdo moment të zhvillojmë dialog dhe gjetjen e një zgjedhje e cila bën të mundur vijimin e një organizmi të rëndësishëm përgatitor për të furnizuar sistemin e drejtësisë me prurje të reja, të cilat sigurisht garantojnë cilësi, integritet publik të prokurorëve apo gjyqtarëve të rinj. Pas një takimi të përbashkët në selinë e Partisë Demokratike, partitë e opozitës vendosën të bojkotojnë seancën e parë të kuvendit dhe në të njëjtën orë të mbledhen në Shkodër në një takim të jashtëzakonshëm si mesazh dhe qëndres kundër krimit pas vrasjeve të ndodhura së fundmi në këtë qytet. Për opozitën, çlirimi I qeverisjes nga krimi është prioritet, kështu deklaroi ndër të tjera kreu I Partisë Demokratike Lulzim Basha në mbledhjen e grupit parlamentar sot paradite në Seli. Sipas tij, bashkëqeverisja e Ramës me krimin po shkatron gjithçka. Reforma në drejtësi e diskredituar, 11 gjyqtarë të paktën janë mbajtur jashtë rregullave. Procesi vettingut është I korruptuar prej fillimit, deklaroi Basha, duke siguruar se fillimi I sesionit do të jetë nisje e transparencës për gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar që rrjeta e vettingut nuk I kap çka edhe herë parimet kryesore të reformës. Opozita e bashkuar është mbledhur pra në Shkodër, ku pas pak pritet nisë edhe ajo takimin e saj. Lidhemi drejt për drejt me Senat Nikšićin. Senat, përshëndetje. Po, përshëndetje nga Shkodra. Jam para vendit ku tashmë do të mbahet edhe mbledhja jashtëzakonshme e krerëve të opozitës, por edhe deputetëve të saj në lidhje me situatën kriminale në Shkodër. Kujtojmë se brenda dy muajsh të gjysmë kemi 6 persona të vrarë në Shkodër dhe 2 të tjerë që rezultojnë të zhdukur, vrasje dhe ngjarje këto kriminale, të cilat natyrisht kanë krijuar një situatë kaosi, frike dhe stejo terrori në qytetin e Shkodrës. Ndaj opozita ka parë të arsyeshme që pikërisht të mbledhjet jashtëzakonshme të saj me krerë në plot, por edhe deputetët ta zhvillojnë në Shkodër. Ndoshta për një përmendim të shkurtër do të kemi deputetin e Partisë Demokratike, zonin Edin Tëmjani, duhet të rregullohemi edhe në kupjen. Besoj ndoshta Përshëndetje Saljani. Përshëndetje. Cila është arsyeja që zgjodhet pikërisht Shkodrës? Është qëndres të punë krim, siç edhe ju e keni raportuar gjatë këtyre ditëve, pavarësisht familjarët apo gjithë qyteti është I tronditur prej situatës alarmante të krimit në këtë qytet, krimit në mbështetje qeveritare të bandave që mbledhin vota për Tiranë. Në Lajmeve nuk ka
lëvizjen as milimetre nga ana politik shtetit apo ministri. Në këtë situatë mund të bëhet sikur nuk ka ndodhur asnjë gjë dhe të shkohet për fatat në zyra të mbyllura si janë të shërbëtantë apo. Çfarë mund zgjidhni këto takime? Çfarë mund zgjidhni këto takime? Diskutim që është një mesazh i fortë që ndrehet kundër krimit dhe një shpresë që gjithë qytetarët të presin vetëm nga opozita në këtë moment. Okej, nuk e di. Përveç mesazhit që jep opozita duke shkuar në Shkodër në këtë moment, pas këtij momenti pritet të ketë zhvillime të tjera në tryezën e brendshme të opozitës? Do të jetë një vendimarrje që takon kryerjes të koleksionit opozitar të klubit të viterit të bashkët të partive opozitare, besoj që do të ketë qëndrim nga kryetari i opozitës. Pritet pra edhe një vendimmarrje apo jo? Pa diskutim do të ketë diskutim. Okej. Mirë, ne duhet ta lejojmë Italianin për të vazhduar takimin para përgatitjes. Kujtojmë që kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha ka mbërritur në Shkodër, është në një dhomë private duke zhvilluar ato takimet paraprake, ndërkohë që në ora 17:00 të gjithë bashkë do të jenë në sallën e madhe për zhvilluar këtë lloj takimi pra krerëve të opozitës, por edhe deputetëve taj këtu pikërisht në Shkodër, në qytetin ku kemi patur praktikisht efektuam 6 persona të krarë dhe 2 të zhdukur deri në këto momente. Senat, faleminderit, ishim drejt për drejt me Senat Nikëshiqin, pak përpara nisjes së takimit të opozitës bashkuar në Shkodër, e lënë në të njëjtin orar me nisjen e seancës plenare të sesionit parlamentar. Ndrojmë tërësisht temën e informacioneve tona dhe flasim për një shpërthim të fuqishëm tritoli që ka tronditur qytetin e Laçit në orët e parë të mëngjesit të kësaj të hëne. Lënda plasëse ishte vënë në derën hyrëse të lokalit në pronësi të shtetasit Lesh Buraku. Fatmirësisht nga shpërthimi nuk ka patur persona të lënduar, por janë shkaktuar dëme të shumta materiale në lokal. Ndërkaq pas ngjarjes, një episod u shënua mes gazetarit të News24 dhe pronarit të lokalit, pasi i fundit nuk e ka lejuar atë të filmojë pasojat e sulmit në lokal. Madje kolegu ynë është kërcënuar me armë të mos qëndrojë në ambientet e lokalit. Kështu shpjegohet edhe fakti që News24 nuk solli dot pamje nga pasojat e shpërthimit. Policia vion hetimet ndërkohë për zbardhjen e ngjarjes. Për të tretën herë brenda një kohe të shkurtër, katedralja Ngjallja e Krishtit në qendër të qytetit të Korçës është grabitur nga persona të paidentifikuar. Autorët kanë vjedhur arkën e kishës duke marrë 20.000 lekë të reja. Mitropolia e Korçës shprehet e shqetësuar për ngjarjen e përsëritur, duke thënë se tashmë nuk ka më siguri as për objektet fetare. Për të tretën herë, brenda një kohe të shkurtër, katedralja Ngjallja e Krishtit në Korçë është dhunuar dhe grabitur nga persona të paidentifikuar. Autorët kanë hyrë në katedrale gjatë ditës në mesh dhe kanë qëndruar të fshehur derisa objekti është mbyllur dhe kujdestari është larguar. Më pas ata kanë thyer dhe dëmtuar 2 prej arkave ku grumbullohen të hollat e besimtarve, duke përvetësuar një shumë prej 20.000 lekësh të reja nga paratë që Mitropolia i ka destinuar për mensën e të varfërve. Ati Lia Kotnani shpreh shqetësimin për këtë ngjarje të përsëritur, duke thënë se tashmë s'ka më siguri për objektet fetare. Vala e vjedhjeve vazhdon të ndihet edhe sot. Janë grabitur arkat. Blera e saj mund të jetë rreth 200.000 lekë të vjetra. Në radhë të parë, forcat policore nuk e kanë kryer siç duhet detyrën. Sipas Ati Lia Kotnanit, autoritetet tregojnë diferente kur bëhet fjalë për vjedhjen e një kulti fetar. Po të vjedhet një institucion shtetëror apo një personalitet me rëndësi, nuk u lën ditë dhe natë, orë dhe minutë pa i kërkuar derisa lajmërojnë dhe organet e medias që u kap këj bërësi. Ndërsa neve me përjashtim të një rasti që kanë zenda ishte nga një rrethi muzikesë, nuk u kemi patur asnjëherë një kontakt që të jetë dënuar diçka. Banorët e Korçës e kanë cilësuar vjedhjen e kishës një ngjarje të turpshme dhe të shëmtuar. E pafalshme. Shëmtuar, s'kam shumë keq. Janë veprime të urta që përsëriten dhe për mendimin tim duhet një pastrim i mirë i ndërgjegjjes kombëtare. Policia lokale po vijon hetimet për identifikimin e autorëve të vjedhjes së katedrales. 3 ditë më parë, në Zvirin u vodhën të 3 kishat e fshatit, ngjarje që vazhdon të mbetet ende pa autor.
Në orën 17 ju njoftuam në nisje të këtij edicioni informativ nisë seanca e parë plenare për këtë sesion të ri parlamentar, se çfarë pritet të ndodhë në këtë seancë do ta mësojmë përmes një raportimi që do të bëjë tani kolegja jon Elda Menga live nga jashtë parlamentit. Elda, përshëndetje. Përshëndetje Ola. Janë momentet e fundit para nisjes së sesionit të ri parlamentar, ku ka mbërritur pjesa më e madhe e deputetëve të mazhorancës, ndërkohë që opozita e bashkuar do të mungojë në apelin që sot do të bëjë kryetari i kuvendit zotit Gramoz Ruçi, i cili edhe ai sapo ka mbërritur në ambientet e seancave plenare. Për momentin, situata në oborin e parlamentit është e qetë, shihen tek sa mbërrin vetëm deputetët socialistë, ndërkohë që opozita, siç e thashë edhe më herët, ka vendosur të bojkotojë seancën e sotme, pasi do të ndodhet paralelisht me mbajtjen e seancës së parë plenare në Shkodër, ku do të zhvillojë një mbledhje të grupit parlamentar të gjithë aleatëve dhe deputetëve të saj parlamentar. Ka qenë një vendim i marrur më herët sot nga krerët e opozitës, të cilët kanë vendosur që të mbërrinë në Shkodër për shkak edhe të situatës së fundit të zhvilluar në Shkodër për shkak të ekzekutimeve që kanë ndodhur në atë qytet. Mesazhi kryesor i opozitës sipas saj është që të kundërshtojë krimin që sipas saj ka mbështetje qeveritare. Pra, është një mesazh që krerët e aleatëve parlamentar të opozitës do e japin nga Shkodra. Nuk ka pasur deklarime politike nga ana e përfaqësuesve të opozitës, ndërkohë që pritet që në nisje të mbledhjes grupeve parlamentare opozitare në Shkodër të jepen edhe mesazhe të forta politike nga kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha, zonja Kryemadhi, kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim, por edhe krerët e partive të vogla aleate. Po, e qartë. Faleminderit Elda. Faleminderit juve. Shkojmë tani në një tjetër lajm, po ka të bëjë po me Shkodrën. Vrasjet dhe krimet që po trondisin Shkodrën kanë krijuar pasiguri tek qytetarët. Shkodranët i bëjnë apel shtetit marr masa për zbardhjen e vrasjeve dhe të kthejë sigurinë në qytet. Vrasjet e njëpasnjëshme që po trondisin kohëve të fundit Shkodrën kanë shtuar frikën dhe pasigurinë tek qytetarët e kryeqendrës së Veriut, ndërsa përveç shkodranët teksa ngjarjet mbeten të pasbardhura, vënë në pikpyetje dhe ekzistencën reale të policisë. Ata i bëjnë thirrje shtetit të marrë situatën në dorë, pasi në Shkodër tashmë çdo kush ndjeti i pasigurt. Jashtëzakonisht situata është e frikshme. Edhe pa kryosin 44 një zonë që janë bë krimet, janë të bë përsëri krimet sot. Lagja Kies, lagja Gorile. Ato janë bë ka kanë qenë atentateve që kanë bën në Shkodër. Përsëri ato është bërë fama. Por Shkodra ka fjetë. Është e fjetën, pa për frikët. Unë mendoj se Shkodra nuk e meriton këtë që po ndodh. Shkodra është me të mirat që ekziston. Edhe të ndodhim të gjona në Shkodrën tonë, është turpë e marrë. Shtetit i bëj thirrje që të vehet dorë. Mos kenë frikë fëmijët të shkojnë në shkollë, mos kenë frikë njerëzit të lëvizin. Se jena të lirë. Ka frikë madhe apo jo? Është bani frikë madhe, është bani terror këtu, nuk duhet të ndodhim të gjona. Duhet hekun armën shteti. Po s'heku armën shteti, njerëzve nuk bëhet gjë. I dështim është, në thënë drejtë. Janë bombë vrasje me zdit më reja, të mos zbulohen. Shtet ka Shkodër, nuk ka shtet Shkodër. Nuk ka shtet se me kënë zbanë kush kështë. Ka siguri, nuk ka siguri gjithë. Si që se vazhdo kështu, është keq Shkodër. Ma shumë keq. Përballë një situate të tillë, banorët e Shkodrës, teksa duket se kanë humbur besimin tek forca e shtetit, kërkojnë marrjen e masave për rikthimin e sigurisë. 2 automjete janë përplasur në rreth rrotullimin e Plukut në Lushnjë, por fatmirësisht nuk ka patur viktima. Një furgon me targa gjermane është përplasur nga një automjet të transportit të vlerave monetare, i cili ka qenë me shpejtësi të lartë. Aksidenti bllokoi për rreth 15 minuta qarkullimin e mjeteve nga jugu drejt Rogozhinës. Nga përplasja e automjeteve u dëmtuan lehtë personat në automjet, të cilët morën ndihmën e parë në spitalin e Lushnjës dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Policia po punon ndërkohë për zbardhjen e plotë të shkaqeve të aksidentit. 2 automjete janë djegur gjatë natës në lagjen Çole dhe Pavarësia në Vlorë, rreth orës 1:50, automjeti tip Benz me targa AA 303MJ në pronësi të RS është djegur totalisht në pjesën e përparme
Ndërsa rreth orës 4 të mëngjesit është djegur totalisht automjeti tip Toyota Yaris me targ AA 660RJ në pronësi të SS. Sipas policisë dyshohet se zjarri është i qëllimshëm dhe për këtë janë shoqëruar 6 persona, me të cilët po punohet për zbardhjen e ngjarjes. Grupi hetimor po kryen veprimet e mëtejshme procedurale në lidhje me sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare. Themi pas pak në ndihmë. Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, vjojmë edhe të tjera lajme. Lindën në Kukës 20 vjet më parë gjatë luftës në Kosovë dhe sot këta të rinj kërkojnë të kenë shtetësinë shqiptare. Shefi i gjendjes civile në Kukës thot për News24 se zyra nuk disponon një regjistër të saktë të lindjeve të asaj periudhe nga kosovarët. Lindën në Kukës gjatë luftës në Kosovë dhe sot kërkojnë që në pasaportat e tyre të shënohet vendlindja Kukës Shqipëri. Në zyrën e gjendjes civile të Bashkisë Kukës është rritur numri i kërkesave të rinjve nga Kosova, të cilët kërkojnë në shtetësinë shqiptare. Bëhet fjalë për fëmijët e lindur në Shqipëri e kryesisht në Kukës në periudhën e luftës së Kosovës, në muajt mars qershor të vitit 1999. Në fakt, pranë zyrës gjendjes civile vijnë shumë shtetas kosovar, janë të interesuar për të marrë shtetësinë shqiptare. Interesim më të madh të zyra gjendjes civile ka për lindjet e periudhës mars qershor të vitit 99 për fëmijët që kanë lind gjatë asaj kohe në Kukës. Shefi i zyrës së gjendjes civile, Shkëlqim Shehu, thotë se problem për të realizuar këtë kërkesë është fakti që për këtë kohë nuk ka pasur një regjistër për lindjen, sepse më tepër përparësi u dha mbijetesës së shqiptarëve nga Kosova sesa dokumentacionit të lindjeve. Duke qenë se në atë kohë përparësi ka pas mbijetesa dhe kështu, nuk janë regjistruar në Kukës, nuk ka pa një regjistër të veçantë në lidhje me këto lindje në Kukës. Po për hir të vërtetës ato nuk kanë marrë asistencë lindje nga këtu, nuk kanë bërë regjistrimin në atë kohë, kanë qenë neglizhent, edhe kur kanë shkuar regjistrimet në Kosovë janë bërë vetëm bazë deklarimeve të prindve. Nuk është se kanë marrë asistencën për edhe vendlindjen e kanë plotësuar prizren, por gjithsesi vendlindja është Kukës si rregull. Shehu thot se të interesuarit për këtë çështje duhet i drejtohen Drejtorisë së Kufirit dhe Emigracionit në Tiranë. Por një përgjigje dhe një saktë në lidhje me këtë e marrin te Drejtoria e Kufirit Migracionit, pasi Drejtoria e Kufirit Migracionit bëjnë kërkesë për leje qëndrimi dhe aty fillon procedura për marrjen e shtetësisë. Sipas të dhënave nga Bashkia e Kukës, janë rreth 300 fëmijë të lindur gjatë periudhës së luftës së Kosovës, mars qershor 1999, por nuk ka një regjistër të veçantë për ta. Qeveria ka ndryshuar ligjin për dëmshpërblimin e ish të përndjekurve politik, hiqet kufizimi 1 milion lek të reja për këst, mbyllen pagesat për kategorinë parsorë dhe çelet fondi për dëmshpërblimin e trashëgimtarëve. Drejtori i përgjithshëm i thesarit të Ministrinë e Financave shpjegon për News24 procedurën për pagesën e ish të përndjekurve politik. Ish të përndjekurit politik të cilët kanë vuajtur në burgjet e komunizmit dhe janë gjallë do të marrin shumë shpejt të gjithë paratë e dëmshpërblimit. Menjëherë pas përfundimit të kësaj kategorie do të përfitojnë trashëgimtarët, pagesat e të cilëve janë zvarritur prej disa kohësh. Bëhet fjalë për kategorinë parsorë që janë të gjallët, të cilët ishin bllokuar për momentin për shkak të një kufizimi që kishte ligji. Ky kufizim konsistonte në faktin që kishte një tavan nga kësti në këst, për çdo këst, dhe ky tavan ishte 1 milion lek të reja maksimumi. Për një të përndjekur politik, i cili kishte më tepër se 8 milion lek të reja për të marrë, praktikisht nëse kishte 9, 10 apo 11, i bie që të pezullohej ky proces dhe tani më me heqjen e kësaj klauzole procesi do vazhdojë normal. Buxheti i shtetit çdo vit vendos në dispozicion 2 miliard lek për dëmshpërblimin e ish të përndjekurve. Deri tani 70% e shumës shkonte në favor të ish të dënuarve. Me ndryshimet e fundit ligjore, drejtori i përgjithshëm i thesarit shpjegon se shuma e vendosur në dispozicion do të ndahet në mënyrë proporcionale për të gjithë përfituesit. Kjo i hap rrugë pagesave të këstit të parë, të dytë dhe të tretë për trashëgimtarët e ish të dënuarve politik. Pa rëndësinë që kishte kategoria parsorë, u ndroi në ligj duke
ju qelur 70% kategorisë parsorë dhe 30% trashëgimtarëve. Kjo bëri të mundur që në një harë kohor për 3 vjetë ne arritëm të shlyem 6 këste dhe likuiduam pjesën më të madhe të kësaj kategorie. Shpresojmë që ligji të kalojë me procedurë. Po, ndërpresim kronikën pas një seanca parlamentare, do të ndiqni live si gjithmonë në News 24. Kryetarëve, ku ora dakord që grupet parlamentare të shprehin pikpamjet dhe këtë mështrimet e tyre, qoftë për zhvillimet politike, qoftë edhe vizionin e tyre për sesionin e ri parlamentar. Me këtë rast, sipas traditës, më lejoni që të marr fjalën për të shprehur disa pikpamje të mia për këtë çështje. Dashur qytetarë të Shqipërisë, të nderuara deputete dhe deputet, sot hapim sesionin e ri parlamentar. Me këtë rast dëshiroj të ndaj me ju disa këndvështrime të mia mbi arritjet e sesionit që lam pas dhe mbi detyrat e kuvendit përballë sfidave të vendit për sesionin e ri që po hapim sot. Ky sesion së bashku me atë pasardhës do të ketë një mision: kurorëzimin e procesit për çeljen e negociatave të qershorit 2019. Të gjitha kontributet tona, përfshirë dhe luftën politike, t'ja kushtojnë të gjithë Shqipërisë evropiane. Prandaj, që është në fillim të fjalës time, ftoj të gjitha grupet politike që të ndajnë luftën për betejën e pushtetit të radhës nga lufta jonë e përbashkët për integrimin e Shqipërisë në Europë. Fuqizimi i rolit mbikëqyrës të kuvendit në çështjet e integrimit evropian do të jetë objektivi i kuvendit i pandryshuar. Veprimtaria legislative do të sigurojë përputhshmërinë në përmbajtje dhe në cilësi të legjislacionit shqiptar me atë të Bashkimit Evropian. Të gjithë së bashku duhet të mësojmë nga përvoja e Parlamentit kroat, i cili ka miratuar me konsensus të gjithë forcave politike, të gjithë kuadrin ligjor të parafrimit dhe jo pak, por plot 683 ligje. Arritjet e reformës së drejtësisë suksesi më i madh i sesionit kaluar. Shtyllat kryesore të reformës do të vazhdojnë të jenë vettingu, parandalimi, ndëshkimi i korrupsionit të gjitha nivelet dhe lufta kundër krimit të organizuar. 17 nga 27 projektligjet e paketës së reformës tashmë kanë hyrë në fuqi dhe në veprim. Reforma në drejtësi po pastron sistemin të dekompozuar të drejtësisë dhe i hap rrugë ndërtimit të një sistemi të pastërt. Ky pastrim i përgjigjet etjes dhe urisë së shqiptarëve për drejtësi. 48 seancat e para provuan nevojën jetike të vettingut. U konfirmuan 21 dhe nxorën jashtë sistemit 27 gjyqtarë e prokurorë. Fakti që 56% të shqyrtuar u shkarkuan tregon se katarsisi i vettingut ishte një domosdoshmëri për këtë sistem. Por angazhimi për reformën nuk ka sjellë gjithmonë produktin që prisnin. Këshilli për legjislacionin nuk përmbushi detyrën e tij për shqyrtimin e ndryshimeve në zbatim të 5 vendimeve të gjykatës kushtetuese. Njëherësh, mosmiratimi i ligjit për magjistraturën tregoi se dakordësia për nevojën e pastrimit nuk u mbështet nga konsensusi për ndërtimin e arkitekturës së sistemit. Kemi rastin ta korrigjojmë dhe ta plotësojmë atë në këtë sesion të ri parlamentar. Cilat do qofshin kostot e reformës, jemi të dënuar të rindërtojmë degën gjyqësore,
shtyllën e demokracisë, e cila po sfidonte të drejtën dhe dëmtonte interesat publike. Reforma nuk pretendon të drejtën hyjnore, po drejtësi të pakushtëzuar nga paraja dhe nga pushteti, dhe drejtësi të kushtëzuar nga qytetarët, nga kushtetuta dhe nga interesat e vendit. Nuk është në dorën as të kuvendit, as qeverisë të krijojë apo të japim të drejtat qytetarëve. Të drejtat burohen jo nga foltorët dhe as nga fuqia apo nga bujeria jonë, por nga liria njerëzore. Qëllimi sublim i reformës është garantimi i ushtrimit të drejtave të qytetarëve. Përgatitja prioritare e ligjeve për zbatimin e reformës drejtësi do të vazhdojë të jetë objektivi sfidës kryesore të sesionit të ri parlamentar. Këtu kam parasysh miraktimin e akteve të reformës në proces, konsensusin për miratimin e ligjeve me shumicë cilësuar për reformën drejtësi, miratimin e ndryshimeve ligjore në reflektim të vendimeve të gjykatës kushtetuese mbi reformën drejtësi si projekt ligji për statusin e gjyqtarëve, projekt vendimi për ngritjen e komisionit të pavarur për zbatimin e ligjit për organet e qeverisjes së sistemit drejtësisë, depozituar qysh në maj të 2018, si dhe ndryshimet të tjera për përmirësimin e mëtejshëm të kornizës ligjore të sistemit. Ndryshimet në rregulloren e kuvendit për të reflektuar ndryshimet kushtetuese dhe së fundi e mbi të gjitha finalizimin e ngritjes së organeve të reja të sistemit të drejtësisë brenda këtij sesioni. Funksioni ligjbërës i kuvendit gjatë sesionit kaluar u fuqizua dukshëm. U miratuan 55 ligje, nga të cilat me shumicë cilësuar absolute 26 dhe me shumicë thjesht 29 dhe me konsensus 8 ligje. Por nënvizoi 2 arritjet në procesin ligjbërës. Së pari, rritjen e numrit ligjeve të miratuar me konsensus. Prej shtatorit 2017 janë miratuar me konsensus 17 ligje ose 1/5 e ligjeve të miratuar. Së dyti, 1/5 e 101 akteve ligjore të depozituara prej shtatorit 2017 kanë ardhur prej deputetëve, duke mundësuar një rol proaktiv të kuvendit si ligjbëri. Reforma zgjedhore do të jetë angazhimi prioritar i këtij sesioni. Ajo do të paraprijë zgjedhje të arshme vendore, objektiv, parsor, kjo për këtë sesion. Konsolidimi i strategjisë, legitimitet, integritet dhe moralitet i legislativit mbetet gjithashtu prioriteti ynë. Kodi i sjelljes kuvend, miratuar në prill 2018, po mbështeten nga ndryshimet e rregullores dhe nga uzusi i detajuar për sjelljen kuvend, i cili po konsultohet më së fundi edhe me OSB-n. Opozita ka patur dhe do të vazhdojë të ketë të gjitha kushtet për të ushtruar plotësisht pushtetin legjislativ për të kontrolluar shumicën qeverisëse. Gjatë 25 seancave plenare të sesionit kaluar, opozita zhvilloi 54% të 673 diskutime, realizoi 3 nga 4 interpelancat urgjente dhe jo plotësuan asaj 91 nga 111 kërkesa të bëra prej saj për informacione nga ekzekutivi. Edhe gjatë sesionit të ri, ajo do të ketë të njëjtin prekupim dhe të njëjtin akses. Gjithashtu do të vazhdojmë të ngushtojmë asimetrinë midis funksionit ligjbërës e kontrollues kuvendit. Gjatë sesionit që kaloi kontrolli parlamentar u fuqizua nga përmirësimi i mekanizmit të monitorimit kuvend, qeveri, institucionet pavarura, i cili po jep rezultatet e para. Së shpejti do ndërtohet platforma online e rekomandimeve duke bërë këtë instrument efikas dhe konkret. Duke ndalur shkeljen e mëtejshme të nenit 103 rregullores, vendosëm standardin thelbësor për kontrollin parlamentar që mungonte prej vitesh. 19 drejtues të institucionet pavarura paraqitën raportet e tyre vjetore në seancë plenare dhe kuvendi miratoi 19 rezoluta për vlerësimin e veprimtarisë tyre. Gjatë këtij sesioni do të organizojmë tërheqjen e dytë të mekanizmit ndër institucional me qeverinë dhe me institucionet e pavarura.
Kalendari kuvendit ka qenë dhe do të vazhdojë të jetë i hapur për agendën e ekzekutivit, por në përputhje me prioritetet legislative dhe me interesat jetike të vendit. Kuvendi nuk kontrollohet, por kontrollon qeverinë. Prandaj dëshiroj të bëj të qartë që asnjë ministri dhe institucion nuk do të mbetet jashtë monitorimit parlamentar. Kuvendi do të vazhdojë të ngushtojë dividentin demokratik nëpërmjet rritjes së transparencës dhe përfshirjes së qytetarëve dhe shoqërisë civile në procesin legjislativ. 19 seanca dëgjimore me pjesëmarrjen e 294 grupeve të interesit dhe të shoqërisë civile, qindra rekomandime të paraqitura dhe 555 të miratuara janë dëshmi e këtij kontributi. Kuvendi, komisionet dhe ekspertët tanë po ndjekin me vëmendje sensibilitetet e qytetarëve, publike e mediatike, mbi ngjarjet e zhvillimit të vend, disa prej të cilave mund të kërkojnë ashpërsim të dispozitave ligjore në fuqi. Garantoj të gjithë shqiptarët se ndjeshmëritë e tyre legjitimit do të shqyrtohen me kujdes nga ligjvënësit, do të përkthehen ato në dispozita ligjore në çdo rast që do të gjykohet e nevojshme për interesin publik. Parimi jetësor i demokracisë është se askush nuk mund të qeverisë pa dëgjuar, pa konsensus dhe pa bashkëpunimin me zgjedhësit. Dëgjimi i qytetarëve përmirëson performancën dhe rrit fuqinë e besimit publik të kuvendit. Ju falemnderit dhe punë të parë në këtë sesion të ri parlamentar. Atëherë, si thash në konferencën e kryetarëve, ora dakord në gjithë kryetarët e grupeve që ata të merrin fjalën për të paraqitur para kuvendit dhe publikut vizionin e tyre për sesionin e ri parlamentar, siç e shikoni, grupet parlamentare të opozitës pa bërë njoftimin përkundrazi kishin shprehur angazhimin dhe kërkonin fjalën, nuk janë në këtë seancë të hapjes sesionit të ri parlamentar. Është vetëm grupi i majorancës, zoti Balla. Faleminderit, zoti kryetar. Është e vërtet që në konferencë kryetarëve kemi rënë dakord që në hapje të këtij sesioni të merrnin fjalën drejtuesit e grupeve parlamentare për diskutuar dhe sigurisht për të kontribuar gjithë bashku në fillim të mbar të punimeve të sesionit të tretë të kësaj legislature. Por jemi informuar, sikurse edhe ju, nga mediat që dy grupet e opozitës janë në Shkodër për zhvilluar një takim mes tyre për çështje të rendit publik në Shkodër. Do doja ti bëjë thirrje mediave që ta kenë vëmendjen në shifrat që do t'jap pak më poshtë që kanë të bëjnë me çështje të rendit publik në Shkodër dhe krahasimisht me si ka qenë ajo në vitet e shkuara. Shifrat janë tilla që rendi publik prej vitesh ka qenë problematik në atë pjesë territorit dhe për sa i përket vrasjeve për cilat referohet Partia Demokratike, në vitin 2010 kur Ministri i Brendshëm i Republikës Shqipërisë ishte kryetari aktual i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ato arritën dhe nivelin më të lartë 18 vrasje vetëm qarkun Shkodër gjatë vitit 2010, krahasuar sigurisht me i shifër 8 vrasje gjatë 8 mujorit janar-gusht 2018. Edhe gjatë vitit 2012 ka qenë po i numër i lartë 18 dhe mesatarja ka qenë 15 vrasje në mandatin e dytë dhe të fundit të Partisë Demokratike, krahasuar me i numër 9 mesatarja gjatë mandatit ton të parë. Por sigurisht, ne jemi shumë të shqetësuar për çdo jetë humbur nga krimi dhe vrasjet e fundit në Shkodër duhen zbuluar dhe duhen ndërshkuar menjëherë dhe sa më parë. Zoti Ministër i Brendshëm
ne kemi besim tek puna juaj dhe e policisë dhe presim me njëherë reagimin sa më të shpejt e sa më të fort, një përgjigje kuptim plot ndaj kujdo që ka gisht në shqetësimin e qytetarëve shkodran. Dhe dua të ripërsëris thirrjen time drejtuar medjave që t'i verifikojnë këto dhëna kuptim plota dhe të mos u shqejnë as pak njerëzit e thjesht me helmin e çorbës së shqupit. Ne Partia Socialiste e Shqipërisë vim në këtë fillim sesioni parlamentar pasi për gjatë muajve qershor, korrik, maj, zhvilluam një proces komunikimi intensiv me njerëzit në çdo cep territorit. Dhe dua sot, nga kjo foltore, si kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, t'i falenderoj personalisht gjithë ata që morën pjesë, direkt ose edhe përmes rrjeteve sociale, pse jo, në llogaridhënien publike të qeverisë sonë në punën për Shqipërinë që dua. Ishte një proces tejet i hapur, pa dallime partijake, ku ishin të shumtë edhe ata që morën pjesë, por që nuk na kishin besuar 25 qershor 2017, por që duan e që përsëri insistojnë që zëri i tyre dëgjohet, që hallit i zgjidhurit i dali për Zot dhe zëri i tyre jo vetëm që u dëgjua, po sot është detyra jonë kryesore për t'i vendosur në rrugën e zgjedhjes. Ne nuk kemi një shkop magjik të ndryshojmë Shqipërinë, brenda një dite, madje as brenda një mandati, por ne jemi të vendosur të kemi vëmendjen vetëm tek njerëzit. Jemi të përkushtuar për të marrë me hallet dhe problemet e njerëzve dhe vëmendja jonë janë vetëm ata. Duke reflektuar në fakt, sipas edhe asaj që tha kryetari i Kuvendit, mbi të shkuarën e afërt të punimeve të Kuvendit të Shqipërisë, gjatë sesionit fundit që mbyllëm në fund korriku, kemi konsumuar pafund politik shterp për luftra pa kuptim interesash partijak, duke harruar e duke lënë jashtë vëmendjes njerëzit. Nga kjo sallë, njerëzit presin prej nesh tjetër gjë. Është e vërtetë që kjo sallë është aula e debatit politik në vend, por detyra jonë kryesore është që debati të fokusohet tek hallet dhe problemet reale të njerëzve, jo tek shtërpësia politike e një partie apo një opozite. Detyra jonë është si në çdo parlament vendeve anëtare të Bashkimit Evropian të diskutojmë mbi alternativat, projektet, mbi çdo projekt apo propozim tonin, të shumicës dhe të qeverisë. Pakica mund të ketë idetë e veta, alternativën e vet. Ne vim këtu me një propozim konkret, me një ligj, me një projekt vendim. Një politikë caktuar, opozita ka drejt në vet vi me propozimet apo idetë e veta. Për ne sot në këtë vigjilje të fillimit vitit të ri shkollor, risia më e rëndësishme janë pikërisht librat falas për gjithë nxënësit nga klasa e parë, klasa e katërt. Pra për 190.000 nxënës në Republikën e Shqipërisë. Ata janë vëmendja jonë. E bëm këtë hap në këtë vit shkollor sepse deri sot nuk kishim mundësi dhe sot është mundësia për ta bërë këtë, falë reformave dhe falë progresit që na ka dhënë disa hapësira të reja për të bërë më shumë investime dhe për të bërë më shumë. Në disa drejtime ku kemi dashur të bëjmë më shumë dhe më parë, po më parë na është dashur të shlyejmë borxhe të rënda dhe të çelim kantieret e reformave. Dhe vit në ardhshëm, në këtë program do të përfshihet edhe klasa e 5 dhe ambicia jonë që deri në fund këtij mandati i gjithë arsimit të rrushëm, pra deri në klasën 9, të mbulohet me libra shkollor falas. Ishte kjo një prej qindra kërkesave që na doli gjatë dëgjesave të llogaridhënies publike të qeverisë. Kjo po, që është një temë me zi të shpresim, do diskutojmë dhe me opozitën, sepse kjo është një temë që njerëzit duan të dëgjojnë në foltorën e Kuvendit të Shqipërisë. Zonja dhe zotrinj, sot Kuvendi i Shqipërisë fillon sesionin e tij tretë të kësaj legislature, deri në fund cilit Presidenti i Republikës do duhet të dekretojë edhe datën e zgjedhjeve vendore të vitit 2019. Pra, është detyra jonë kryesore e përbashkët edhe me këtë pjesë të sallës e cila sot është bosh, që përgjatë këtij sesioni të ri deri në fund dhjetorit të kemi finalizuar tërësisht reformën zgjedhore. Ne jemi të gatshëm të diskutojmë e të miratojmë së bashku me opozitën mundësinë e pilotimit të votimit dhe numërimit elektronik offline. Kërkesë e cila ka qenë parakusht i kahershëm i Partisë Demokratike për reformën zgjedhore. Por ndërkohë duhet të përmbyllim brenda afatit dhe standardeve më të mira, cilat janë 6 muaj para zgjedhjeve, adresimin e plot rekomandimeve të raportit OSBE-Odirit. Unë ja kam thënë sot kolegut Spao dhe kolegëve të tjerë të opozitës
që procesi i reformës zgjedhore duhet përmbyllur brenda mesit tetorit, për t'i lënë kohë Komisionit Venecias që të shprehet ai, e që në fillim dhjetori ta miratojmë së bashku paketën e plotë. E prandaj, i dashur lulëzim që me zi të shprisja të kishim sot këtu në salë bashkë me kolegët e tu, mos humbisni kohë kot me thirrje dhe përbetime revolucionesh që nuk kanë për të ndodhur kurrë. Mos humbisni kohë as me shtrimin e tapetit talibis për humbjen e radhës. Jemi të gatshëm të bashkëpunojmë me ju plotësisht për t'i dhënë Shqipërisë një kohë të ri zgjedhor sipas standardeve më të mira zgjedhore. Por duhet ta fiksojnë mirë në mendje edhe atje ku janë sot, që mos na kërkoni që ne të heqim vëmendjen nga njerëzit e të fokusohemi tek akuzat dhe shpifjet pafund 3 herë në ditë. Vëmendja jonë janë vetëm njerëzit e thjesht e të zakonshëm të këtij vendi. Ne dim që rezultatin zgjedhor apo fitoren nuk e vendos as elektronika, as kodi, as gjë tjetër përveç se vullnetit njerëzve. Për hir të standardeve më të mira, hajde t'i përmbyllim me eksperiencën tashmë dhe me punën e mirë të bërë në drejtimin e... Ky është mesazhi i parë. Dhe kjo është domethënia e mbledhjes së opozitës bashkuar në nisje sesionit parlamentar këtu në qytetin e Shkodrës. Në më pak se 3 muaj, në këtë qytet ka ndodhur 6 vrasje tronditëse mafioze dhe janë rrëmbyer të paktën 2 persona për fatin e cilëve dyshohet më e keqja. Ndërkohë, nga media lokale raportohet se para një jave ka ndodhur dhe rrëmbimi 2 fëmijëve, si pjesë e skemave mafioze, të cilët për fat të mirë nuk janë dëmtuar dhe janë rikthyer në gjirin e familjes, por vetëm pasi mafia dhe krimi organizuar kanë arritur qëllimet e tyre të gjobvënies. Kjo është situata në Shkodër. Për shkodranët që e din fare mirë dhe për çdo shqiptar, është e qartë që këtu nuk duhet ishim ulur vetëm ne. Këtu duhet ishte kryeministri i Shqipërisë. Dhe jo për të shitur mend e për të bërë batuta, po për të raportuar arrestimin e keqbërësve, arrestimin e kriminalëve që terrorizojnë tash 6 muaj qytetin e Shkodrës. Por Edi Rama nuk mund të jetë këtu. Ai është në Tiranë me Jurges Çyrben, me Taulant Pallën, me Fatmir Xhafën dhe shumë eksponent tjerë të rilindjes të faktuar si persona të lidhur me krimin e organizuar. Kjo është arsyeja e dytë sepse opozita mblidhet këtu. Nuk ka shqiptar mos ta kuptojë sa hipokrite janë thirrjet që vijnë sot nga fortorët e kuvendit, se sa të dëshpëruara janë bojatisjet e propagandës për bashkëpunim. Me këtë bashkëpunojmë. Me vllajën e Agron Xhafës, ministrit vetëm brendshëm të Europës, i cili harxhon gjithkohën e tij për të mitiguar, menaxhuar aferat e vllajt dënuar për trafik droge. Me Taulant Pallën, sekretarin e përgjithshëm të forcës në pushtet, kryetarin e grupit parlamentar, të cilit pasi i plasi skandalit Toyota Yarisit dhe pastrimit parave të pistat drogës, Toyota Yarisit dhe pastrimit parave të pistat drogës, pohoj me gojën e tij se është mik i një prej anëtarëve kryesor të bandës më famkeqe në historinë të 30 vjeçare të Shqipërisë, bandës së Lushnjës, të dënuar për trafik drogë në Itali 21 vite, burg, Edmond Begos. Apo me Jurges Çyrben, cili prokuroria vazhdon ta përgëdhel e ta ledhatoj, ndërkohë që vetë përgjimet e ligjshme të prokurorisë botuara nga media tregojnë se si i referohet vetes tij dhe bandës Emiliano Shullazit e të Lul Berishës si një vetëm. Dhe në fakt kështu është, nuk ka gënjur.
Sot, kufiri midis krimit dhe qeverisë është shuar përfundimisht. Edi Rama bashkëpunoi haptazi me kriminalët në qytetin e Shkodrës. Në zgjedhjet e vitit kaluar, bashkëpunoi haptazi me familjen kriminale Bajraj, që ka kthyer Dobraçin në një no-go zone, si të ishim në luftë ballkanike. Dhe tani ka humbur çdo fuqi dhe çdo mundësi për të imponuar ligjin dhe rendin. Edi Rama është një kryeminist në letër. Fatmir Xhafa është një ministër i brendshëm në letër. Kontrollin territor nuk e ka policia, po e kanë bandat dhe krimi i organizuar. Ky është realiteti në Shkodër. Ky është po kështu realiteti në Durrës, në Elbasan, në Vlorë, në Fier, në Shijak e Gjetë. Para disa ditësh, krimi organizuar goditi me breshri automatiku shtëpin ku flinin fëmijët e një gazetare investigative. Mbrëm, në vazhdimësi të një ngjarje kriminale në Kurbin, u kërcënua një tjetër gazetar. Janë qelluar biznesmen, janë rrëmbyer dhe zhdukur qytetar, janë vrarë të tjerë, siç ishte rasti para disa ditësh me Arjan Ferracakun, këtu në Shkodër. Situata është totalisht jashtë kontrollit. Situatën e kontrollon krimi organizuar. Sot Dobraçi duhet ishte tërësisht në kontrollin e forcave lëvizëse operacionale që paguhen me paratë shqiptarëve. Po në fakt është një shtetërrethim të vërtet kriminal. Kuroje private të armatosur deri në dhëmb diktojnë se kush lëviz dhe kush jo. Një lagje Shkodrës, një për 5 qytetet më të mëdha të Shqipërisë, nuk lëvizet dot lirisht. Si të jemi në gjendje lufte. Sepse kontrollin e kanë bandat, kontrollin e kanë kriminalët, dhe jo shteti. Shteti është në gjunjë para tyre. Në gjunjë është dhe policia Shkodrës. Dhe sot kam një thirrje për drejtorin e qarkut, policisë Shkodrës. Jep dorëheqjen dhe largohu menjëherë, përndryshe do jesh njësoj bashkëpërgjegjës si Edi Rama dhe Fatmir Xhafa për këtë gjendje. Nëse nuk ta mban, të thuash të vërtetën. Nëse nuk guxon të mobilizosh policinë e shtetit kundër kriminalëve, përkundrazi i shoqëron ato me blinda dhe me furgon policie, atëherë e vetmja që të shpëton nga përgjegjësia jote morale dhe penale është largimi yt. Dhe i çdo oficeri tjetër që nuk zbaton dot ligjin, që nuk shtyp dot krimin për një arsye thjesht e të kuptueshme për të gjithë, sepse krimi ju ka marrë kalan nga brenda. Ju ka marrë ministrin e brendshëm, Fatmir Xhafa, kampionin e reformës në drejtësi, që vendosi standardet se kur një prokuror apo gjyqtar fotografohet me një person të krimit organizuar, duhet humbas vendin e punës. Propozuesin e ligjit vettingut në polici, që kur një polic kapet një foto apo një video në një aktivitet familjar apo social me një person me rekorde kriminale, humbet vendin e punës. Por kur ministri brendshëm kapet me të vllajin trafikant të dënuar droge, që i ka shpëtuar dënimit fal të vllajt politikan. Dhe pastaj zbulohet se ai është pasha i drogës në Vlorë, Fatmir Xhafa vazhdon detyrën. Vazhdon e them sa për sy e faqe. Sepse Fatmir Xhafa nuk është më as një sekond ministri brendshëm, por thjesht dhe vetëm vllai i Agron Geron Xhafës. Është i tillë për efektivat e policisë. Është i tillë për drejtuesit e policisë. Ndaj morali i organizatës policisë është zero. Natyrisht është i tillë për kriminalët, të cilët e konsiderojnë ministrin e brendshëm antar të familjes tyre. Dhe i tillë është, as më pak, as më shumë. Si mund t'i kërkohet opozitës të ulet e të bëj ligje me Fatmir Xhafën, deputet dhe ministër të brendshëm, kur duhet ishte nën hetim sipas ligjit antimafia, ai dhe gjithë pasuria e tij? Si mund na kërkohet
Tulemi të bëjmë reforma me Jurges Qyrbe, antarin e vetë shpallur, të vetë rrëfyer, të bandës, se Emiliano Shullazit dhe Lul Berishës. Si mund t'i kërkohet opozitës të negociojë me Taulant Ballën, e Toyota Yaris, i cili pranon publikisht pa ju dridhur syri se ka miqësi personale me një trafikant dënuar droge, antar të bandës së Lushnjës. Vendi ynë nuk mund tjetë një fole krimi siç është sot godina e parlamentit shqiptar. Vendi ynë është pranë njerëzve dhe pranë qytetarëve, e në veçanti kur ata janë më në nevojë se kurrë, të kërcënuar, të dhunuar, të friksuar nga Shkodra në Vlorë e anë mban Shqipërisë. Prandaj jemi sot këtu për të shprehur mbështetjen tonë totale për Shkodrën dhe qytetarët e Shkodrës, për të shprehur vendosmërinë tonë totale që të ndërmarrin të gjitha masat që na takojnë si opozitë politike sot dhe nesër me besimin e qytetarëve të vëmë lëvizje të gjithë instrumentat e një shteti të ndarë nga krimi për të çmontuar organizatat mafioze, për të shtypur bandat që kanë marrë peng Shkodrën, Elbasanin, Durrësin, Vlorën dhe gjithë Shqipërinë. Situata nuk ka qenë kurrë më kritike sa sot. Nga njëra anë, precipitimi i gjendjes së rendit publik për keqësimi i mëtejshëm i sigurisë qytetarëve, për shkak të bashkëqeverisjes së Edi Ramës me krimin, dhe nga ana tjetër kapja e mediave dhe jo vetëm mediave me qëllim për t'u shitur shqiptarëve nga mëngjesi deri në darkë gënjeshtat për të vërteta dhe për të fshehur të vërtetën e tmerrshme. Shqipërisë janë mbyllur dyert e integrimit evropian. Dhe siç u bë qartë edhe sot nga eksponent lart evropian, do të vazhdojnë të mbeten të mbyllura. Sako që vendi ndodhet në duart e bandave dhe krimit organizuar. Dhe vendi do të vazhdojë të mbetet në duart e bandave dhe krimit organizuar, sako kemi një kryeministër dhe një ministër të brendshëm të lidhur me krimin. Sako kemi deputet në Kuvendin e Shqipërisë, të cilët sot duhet të ishin pa imunitet dhe nën hetim. Sako kemi një prokurori sklave të kryeministrit. Sako është asgjësuar tërësisht pushteti gjyqësor dhe vendi është si asnjë vend tjetër në planet pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë. Për çdo forcë politike në çdo vend, për çdo opozitë në Europë apo kudo tjetër, këto sfida do të dilnin e të tepronin. Dhe unë e di se ajo që kemi përballë nuk është pak e lehtë. Modeli 5 vjeçar i Edi Ramës na ka sjellë këtu. Shkrirja e interesave politike me interesat kriminale dhe interesat oligarkike na ka sjellë këtu. Për pushtetin e tij, Edi Rama bëri pakt me bajrët anë mban Shqipërisë, me kriminalët nga jugu në veri, nga lindja në perëndim, qytet në qytet, fshat në fshat. Për pushtetin e tij, ju liroj, ju hapi krahun në polici, në kuponin e policisë, gjysma e cilës është akoma në arrati, e akuzuar për trafik droge. Për pushtetin e tij, ju hapi vendet në parlament. Kaluam nga një ministër i brendshëm që e bën drogën me kushëri, te një ministër i brendshëm që e bën drogën me vllajën e tij. Te një kryetar, grupi parlamentar dhe sekretari i përgjithshëm i një force kryesore në Shqipëri që për turpin dhe faqin e zezë të asaj force dhe gjithë socialistëve të ndershëm nuk e ka për gjë të pranojë lidhjet e tij haptasi. Por nuk na tregon se çfarë e lidh me trafikantin e drogës. Të një force politike që i ka bërë bypass ligjit të dekriminalizimit. Që ne e detyruam ta miratonte. Dhe sot në vend të kriminalëve kemi kastece të kriminalëve. Ku shembulli më tipik, por jo i vetëm, është Jurges Qyrbja.
Sfida që kemi përpara ka për masa akute. Shqipëria nuk mund ta durojë më këtë gjendje. Shkodra nuk mund ta durojë më këtë gjendje. As Shqipëria, as Shkodra nuk mban më. Ka për masa historike. Ne nuk mund ta lëmë vendin të boshatiset. Ne nuk mund të lëmë familjet e qytetarët dhe fëmijët e tyre të largohen nga vendi. Derisa këtu të mbeten vetëm sklevrit e Edi Ramës. Ka për masa europiane, sepse kështu ku jemi, çdo ditë shkojmë prapa e jo para. Në raport me Europën. Ka për masa humane. Sepse vetëm ata që kanë shitur shpirtin djallit, krimit organizuar në këtë rast, për kuletën e tyre, për stilin e tyre të jetës të zhytur në luks, me chartera privat, me hotelet shtrenjta, si Edi Rama, Tauland Balla, Arben Hameta me shok, vetëm ata mund pranojnë që qytetet tëra të masakrohen, e të terrorizohen, dhe këta të mjaftohen në rastin më të mirë me një Twitter hipokrit dhe të thatë. Ne mblidhemi këtu, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, partitë e tjera opozitare, plotësisht vetëdijshëm, edhe për të metat tona. Të afërta, më pak të afërta dhe të largët. Por me të mirat dhe me të këqijat tona, për të zotuar para qytetarëve shqiptar, se nuk do t'i lëmë vetëm të betejë për jetë a vdekje me krimin organizuar. Shqipëria nuk qeveriset më. Nuk ka më kryeministër. Kryeministër janë banditët. Ministër i brendshëm janë banditët. Edi Rama është një figurinë që vetëm hedh firma për të grabitur me PPP, me tendera, me koncesione, taksat dhe pasuritë e shqiptarëve, dhe për të plotësuar tekat e tij, shefet e tij në luks të shfrenuar, duke harxuar miliona për udhëtime jashtë shtetit, duke harxuar vetëm për automjete aq sa që është buxheti për ndihmën ekonomike në 8 muaj. Siç e keni parë dhe nga shifrat që janë bërë transparente. Por ne na lind detyra që së bashku me shqiptarët t'i japim vendit një rrezedrite. T'i japim vendit perspektivën që sot është mbyllur nga rrjetet e zeza të krimit. Dhe kjo nuk mund filloj nga asnjë prioritet tjetër përveç se prioriteti numër 1, që është çlirimi i qeverisë nga krimi, çlirimi i qeverisjes nga krimi, çlirimi i Shkodrës dhe i Shqipërisë nga krimi. Çfarëdo sakrifice dhe çfarëdo masash dhe veprimesh kjo të kërkoj, prioritet tjetër nuk ka e nuk mund të ketë. Dhe çdo kush që mendon ndryshe gënjen veten e tij apo të saj. Asnjë reformë, asnjë ligj, projekt ligj, asnjë akt nuk ka asnjë lloj domethënie pa çliruar qeverisjen nga krimi. Pa i dhënë fund sundimit krimit të Shkodrës dhe gjithë Shqipërinë. Pa rikthyer rendin dhe sigurinë publike. Pa ndruar rolet ku t'jenë policët që zbatojnë ligjin dhe diktojnë krimin dhe jo anasjellta, si në Dobraç, Kiras apo kudo tjetër. Në këtë përpjekje, Partia Demokratike jam i bindur gjithë aleatët tanë opozitar dhe çdo forcë tjetër politike apo jo politike nuk ka e nuk mund të ketë asnjë agjendë tjetër përveç se shtypjes dhe çmontimit të krimit. Nuk kemi ne absolutisht asnjë sinor për të ndarë me Edi Ramën në aferat kriminale, trafiqet e drogës, korrupsion. Kriminalët që veprojnë pa teklif, që vrasin e presin e gjobisin mes ditës, janë përballë nesh dhe ne jemi përballë tyre me një dhe një qëllim, t'i shohim një orë e më parë prapa hekurave, kushdo qofshin, çfarëdo emrash e mbiemrash paçin.
Shumica për tyre tundin sot flamurin e pushtetit, sepse ju ka dhënë Edi Rama ta tundin dorë. Detyra jonë, si opozit, është një orë më parë t'i bëjmë ata dhe padronët e tyre politik të tundin bijamat me vija prapa hekurave dhe para drejtësisë. Këto janë objektivat qarta që nuk lënë asnjë më dyshje të shpadhura në vazhdimsi këto ditë dhe javë nga ne, Partia Demokratike, nga Lëvizja Socialiste për Integrim dhe nga gjithë aleatët tanë, të ndarë dhe të bashkëndarë nga faktorë të rëndësishëm të tjerë politik dhe jo politik. Detyra jonë është që këtu së bashku, duke filluar nga sot e duke vazhduar edhe me këta faktorë të tjerë shoqëror, të gjejmë rrugët, mënyrat, formulojmë aksionin dhe platformën politike për të dhënë fund kësaj gjendje të padurueshme për Shkodrën dhe për gjithë Shqipërinë dhe për të dhënë vendit siguri, rend, demokraci dhe shtet të së drejtës. Por le të fillojmë nga e para dhe më e rëndësishme. Përpunimi një platforme të qartë politike për ne, si parti politike opozitare parlamentare, për të përballur me problemin numër 1, pas zgjidhjen e cilit asnjë problem tjetër nuk do të zgjidhet. Shkëputjen, çlirimin e qeverisjes nga krimi, dhënien fund të bashkëqeverisjes së Edi Ramës me krimin. Këto janë mesazhet që doja të ndaja në fillim të kësaj mbledhje, e cila është një mbledhje pune, përtej një mbledhje solidariteti, mbështetje ndaj qytetarëve të Shkodrës dhe paralajmërimi dhe qëndrese të fortë para kriminalëve të bërnjishëm me pushtetin këtu në Shkodër. Dhe jam i bindur që sot dhe ditët në vijim, ne, si opozitë parlamentare, dhe çdo faktor tjetër shoqëror që nuk e pranon këtë gjendje, do të dimë të formulojmë bashkë me objektivat tona edhe rrugët, aksionin, aktet dhe veprimet që do të ndalin theqafin e Shqipërisë në këtë humner dhe do të plotësojnë objektivin e parë të vendit, objektivin e parë qytetar, objektivin e parë politik dhe kombëtar, çlirimin e qeverisjes nga krimi. Ju faleminderit. Kemi ndjekur kështu edhe fjalën e plot liderit opozitës zotit Basha, opozita e bashkuar e mbledhur në qytetin e Shkodrës, atje ku janë shënuar disa ngjarje të rënda kriminale, paralelisht e pat edhe ministri i Brendshëm Xhafa ishte duke folur, mori fjalën në kuvend, në kundërpërgjigje duke thënë se do i shkojmë deri në fund, zbulimit të çdo rasti, se opozita nuk ka zgjedhur rrugën e dur kështu duke bojkotuar pra kuvendin. Ka përfunduar me sa duket edhe seanca parlamentare, shohim të gjithë teksa dalin nga parlamenti. Shmiratuar kalendari i punimeve 3 javore pra në parlament, ndërkohë që duket se seanca më e nxehtë do të jetë ajo ku do të shqyrtohet dekreti i presidentit Meta, i cili ka kthyer kuvendit për rishqyrtim ligjin, ashtu quajtur ligji special për teatrin. Këto opozita ka premtuar pra se nuk do të lëshoj pe dhe do të kërkojë me çdo kusht që kjo të mos ndodhja që ka planifikuar mazhoranca sipas saj. Do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare.